po, për koncertin e pandemis, e kam dëgju Bocellin. A ishte e bukur, ishte e mrekullueshme. Unë nuk e harroj, unë do të dhe se nuk do të harroj atë. Ajo ka qenë, kur më kaftuar, i ka thënë Gambli, the, Njef Gemblin, Adrianin, i ka thënë, thuja që Sabri, kështu me ardhën, me, tha që Sabri do të me mbajt, po do në kryetari një koncert, o shumë mërë mirë për idejnë. Edhe ideja ma e mirë që vetëm me një piano, zdo gjo live me një piano, se do tjetë ashtu lorik se kom ditë, se thot stadioni, thosha, e mora diqysh pa emocion, po me knaci matë madhe që më kaftu shpendi që të këndojën e për Prishtinën, në Prishtinën ku kam lindë, ku jam rritë, edhe ku i ka marë hapat e partë karierave si aktore, këngëtarë. Po kur dola ata 30 sekundat e fundit, kur më tha shpendi që janë edhe 30 sekunda e fillon koncerti, u koncentrova stadioni pas një njeri, ato karrikat bardhe e kaltër, për një sekund më ka dole plejada nga Avni Zhubi, kur kam qenë fëmi Gjakovari që ka luajtur futbol, e nga zënën Provina, e këto yjet e mëdha që kanë qenë e Luan Prekazi, e kur kanë ardhë mas një futbolistë të tjerë, me legendën e shqiptarisë, e botës, e tonë botës, e Evropës e botës, Fadil Vokrin, me gjithë të tjerët, kur e pash asni njeri, asni klithje, asni za, as rrugve nuk ishte za, sepse ishte, po e dini, një të merë nga koronavirusi, pa levizje, pa kurgja, pa dalë askund, u trishtova, edhe pash jeta ishte sprov, po të sprovoj ka, edhe kështu, edhe ashtu. Sa fillova kongën e parë, që falemderoj me një herë fillimisht tani Fationin në piano që më ka përcjellë, shumë i talentuar, e mora vetën. Masë kujtojsha që gjithë ato karrika, barë dhe kartët janë publik, edhe fillova unë me shpërnda puthje me thonë, që ashtu e ndihisha vetën. Ka qenë e organizume shumë mirë, shpendit bravo që i ka ra ndërmend, jo për mu, për me bo diçka, është i pari njeri, që e thej e bonin i diçka tjetër.